Deri në rivendosje të paches, qeveria Ukrajina se ka premtuar se do të vazhdoj luftën intensivisht kundër separatistëve rusë në zonat lindore të vëndit. Ushtria Ukrajina se po operon aktualisht në rajonin e Slovianskut, ku mediat rusë e flasim për djetra viktima. Ofensiv kjo e cilësuar hakmarje masive dhe rëzimit e helikopterit ushtë të rak të kjevit, ndërkoj që tre ditët e zis po mbajnë për 12 ushtarët që vdichen, kur helikopterit tyre u rëzua në afërsitë të Slovjanskut të e Ministri Mbrojtjes Mykeli Koval ka akuzua Rusin për kryerin e operacioneve të veçanta në këto rajone. Nga ana tjetër, presidenti Rus bëri thirrje për ndalimin e gjakderdhjes në një bisedë me presidentin francez François Hollande, ai tha se duhet të ulen armët dhe Kievi e përfaqësuesit e separatistëve të rajoneve lindore të Ukrainës të ulen për bisedime të drejtpërdrejta. Por presidenti i sapo zgjedhur Ukrainës, Petro Poroshenko, ka mohuar kategorikisht çdo mundësi negocimi me separatistët rus të zonave lindore. Si pas ti, kërë ngritësit janë terrorist dhe me terrorist të tas një vëndi civilizuar nuk negocion. Në tentativ për të ullur tensionet në kërkim të një zgjidhje për situatën, Presidenti Barack Obama do të takohet javën që vjen me presidentin e ri Ukrajinas Poroshenko. Shtëpia e barë njëftoj takimin me presidentin e sa po e mruar në Ukrajin, duke thënë se do të zhvillohet në Varshav, ku pritet të zhvillohen ceremonit me rastin e 25 vjetorit të rënjës të regjimit komunist në Poloni. Ndërkoha dhe 4 vëzhguës të osobes, janë daluar nga grupe rebele ruse, duke quar në katër numrinet e humburve gjithë kësa jave.